Jemi në provaskenën e teatrit të operës dhe baletit, ku vazhdon puna për të kuruar çdo detaj të operës së radhës që do të ngjitet në skenë. Kjo skenografi na çon në qytetin e dashurisë, Parisin e shekullit të 19. Kori teatrit të operës dhe baletit janë veshur me kostumet e asaj kohe, po ashtu edhe krye personazhet që do të na sjellin kryeveprën e Puccinit La Bohème. Sopranoja Eva Golemi në rolin e protagonistës, atë të mimis, në tërgon më shumë për veprën dhe realizimin. Eva Çanta është sepse ne kemi tre mimik se radhe dhe kjo do të sjellë dhe një larmi dhe një bukuri të veprës. Më thëmi ka të dyja, sa klasike, aq edhe të kohës. Një histori bohemiane, e katër të rinjve rebel që jetojnë në lirin dhe pasionin e rinis. Është historia e La Bohème me Rodolfon dhe Mimin që provojnë dashurin me shikim të parë, por edhe një fund të papritur. X-Pari për mua është një sfidë pasi e debutoj këtë rol këtu në teatr. Përgjegjësia është më e madhe për kur je në vendin tënd. Do gjej X-Pari dashurinë, do të gjej atë dashurinë e vërtetë midis dy të rinjve. Por të gjithë ata që duan të shijojnë muzikën e bukur të Puccinit, La Bohème në Teatrin e Operës dhe Baletit do të vinë në datat 11, 12 dhe 16 deri në 19 prill.